Poxa, Igor, poxa. Basta para permanecer. Le, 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 ne ka gërdit edhe qeverit. E, gjitha komuna tjera, që këtë gjelan kretë është pej Lutfi Azirit. Antartë të familjes të eken kretë jashtë, me fakultet krymë, s'ka punë, ka shku, s'ka kom pikë, pi asë njënës, kur gjo. Pi asë njëna nuk ka kalzu, kur gjo. A me ndonë që në të ardhëmën prapë këmë mujtë me e marë në i mandat Lutfi Azirit? Për me mujtë edhe një 2 bilion, një 8 vjetë bolësht. Bolësht. Ska ka bo Albanisini, kur gjo s'ka bo Albanisini, keta i ka bo Lutfi Azirit qëto. Gjitha, me shesh, me tregun, ambulantën, s'ka ka bo kë sen. S'ke qeverisje këtu, heq, ja, ish katastrofë. Cila qeveri deri sot e Gjilanit ka punu ma shumë këtë për qëtikë? Pa qka pa më kështëm, për... Që edhe e kalumja ka punu bol, e këta që këta tjerët e ndës shpëshov diska pozitive që ashtë ka punu. Me qeverin e fundit, po mundohet, po nuk e di, nuk jam të po fare interes. A me ndonë që deri në fund të mandatit ka që ka me dhonë për Gjilanin? Në bazë situatës tashme, nuk jam të po vrejtë kërqë, njerë për njerë e jo, tashme, nuk e di. Cila për i qeverive të Gjilanit ka qeveris mas mirë të këtë? LDK-ja. LDK-ja. E qeverisja më fundit, që shpë ju duku? Po shu, Igor, po shu. Bas pa përmeni, heq. Se? Le, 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 ne ka gërdit edhe qeverit. E, gjitha komuna tjera. Se? Që s'ka bo asgjo. Asgjo? Asgjo. Qka ka bo Lutfi Aziri, qka... Po qka s'ka bo? Që këtë gjelan kretë është pej Lutfi Azirit. Deri në fund të mandatit Alban Husseinit, a mendoni që ka me ndryshu diçka? Ndoshta, ndoshta pritet diçka, po. Pak shpresë. Pak shpresë. Pak shpresë. Deri tash se ka tregu vetëm. Tutam. Ça mendoni ju? Unë hiç. Nuk kam fjalë. Nuk kam. Ja, s'kam koment. Cila bëri që veri se vetë ka përqyti ma shumëti? Për momentin, asë një. Se? Se di. Antartë të familjes të eken krejt jashtë, me fakultet krymë, s'ka punë, ka shku, s'ka kom pikë, pi asë njënës, kur gjo. Pi asë njëna nuk ka kalzu, kur gjo. E, qeverisja e LDK-s, a ju ka përqy? Po. Po? Po, po. A me ndonë që në të ardhëmën prapë ka me mujtë me e marë në i mandat të Lutfi Azirit? Për me mujtë edhe një 2 bilion, një 8 vjetë bolësht. Një 8 vjetë? Bolësht. Për më bu pare në Gjilani. La për qeverisjeve të Gjilani ku ka përqy ma shumë? Qeverisja e Lutfi Azirit? Po. Qeverisja fundit, apo ju pëlqen, qa është të bo? Hiq, ja, kur gjë së është të bo? Qka është të bo? Se? Pse sen së është të bo? Qka ka bo Lutfi Azirit që s'ka bo alo Alban Husseinit? Po, qka ka bo Alban Husseinit, kur gjë s'ka bo Alban Husseinit, keta i ka bo Lutfi Azirit qëtu. Hej. Gjitha, me shesh, me tregun, ambulantën, qka ka bo kë sen? Qëtë projekte ku jenë met, i ka vazhdu pakt e dikone dhe halas i ka kry që 2 vita sa u bënën. Deri në fund mandatit, a mendon që ka me ndryshu për Gjilanin ajse? Jo, lasen, ja. Sa stadionin e kanë regullu? Kanë thonë 45 dit? Aha. Halas, ka kur zha. Qja për i qeverisjeve të Gjilanit për qeverisë mas një? Ske qeverisje këtu, heq. Ja, ish katastrofë. Qja për i qeverive të Gjilanit ka punu mas shumë për Gjilanit? Asnjona. Qja për i qeverive të Gjilanit ka shumë? Asnjona, heq.